Për shëndetje nga kuzhina e Nirit, sot kam vendosur të përgatit një iftar të shpejt, sheshe me mesht pulës që kam jo knoqe dhe patate. Krejt që ka na nevojitën prej përverzve 1 kilogram e gjysmë patate, i kemi qeru, i kemi ngri kështu në cupa. 1 kilogram e gjysmë misht pulës, e kom zi 10 minuta, 2 volja, kom dhonë pra, me ujë edhe veget, në qatë ujë pra, i kom hek mandej mishin e pastruar normal, mbas 10 minutave, në qatë ujë me veget, i kom zi edhe patatet veç 10 minuta. Në unën tjetër prej përberzve na nevojitën 500 gram me shlagzane ose ojk, mandej 200 gram shmand ose krem fresh, një lugë të gjellës me boter për ndryshe gjalp, një lugë të gjellës mill, një lugë të mes me hudhër, një lugë të mes me curry, një lugë të mes me kurkuma, 200 gram djath kaçkavall, një lugë të mes me biber të zi, një lugë të mes me veget, një lugë të mes me biber të kuq, edhe një lugë të mes me magdanoz. Bismillah, fillojna me përgatitjen e një tenxhere. Qesim pra, shkruajna shlagzanën me njëherë. Pasi kemi përzi thashtë ojkën, shtuajna 200 gram me shmand ose krem fresh, cilat ju qëllon. E përzina edhe shmandën, dorës. Shtuajna me mesat që i kom përmend, të gjitha. Edhe e përzina pra të gjitha si bashkë. Lëmë pra me morë një 2 volë, masi ja kom qitë për krejt me mesat, si që përshim të shtë. Ta shë morë një tepsi, 45 cm, furën e kom shumë, temperaturë 220 gradë Celsius. Patatet i kom qitë në tepsi. Ta shë morëm edhe mishin e pulës. Edhe krejt që të sosin që e kom përzi, ja u kthejna të dyjave për mi edhe përzina. Si kurse mishit pulës, si kurse edhe patateve. Bismillah, morëm krejt sosin edhe qesim për mi. Pra, si mishit ashtu dhe patateve dhe i përzina mirë. Përzina mirë. Edhe ja qesim njothin kaçkavall. Patateve për mi, mishin pashtu për mi, edhe fusim njëherë tepsin. Furën e nxehur, temperaturë 220 gradë. Kemi rendit kështu patatet, mishin e kom qitë veç pak të tenxherja, tashte bismillah, morëm djathin kaçkavall. Edhe avqesim patateve për mi, mandej mishin e pulës e renditim mbi patate. Iftar që keni me pi gishtat pej smirit. Ta shë renditin pra mish pulës. Edhe me njëherë fusim tepsin furën e nxehur. Edhe tepsin e kom hek prej furës, e kom lënë për 35 minuta. Janë rreshkur patatet për mi, është rreshkur mishi pulës, si që përshepni. Beso, ka mju kënoqë se s'keni më ditë me ungi. Jo kështu me përdor mandena lugën edhe pirunin, por kështu me ngjyme bëk se kanë fantazi, shijen e kanë. Ja vlen të provoni. Si për vete, ashtu dhe kur keni mysafir të eftuar, e mbush një krejt tepsin për iftar, ka mju kënoqë, mundin e një supë mish që përgatit në furë, me shoqëru në pjatë edhe mos lyp në gjë ma shumë. Ja vlen 100% ta provoni. Faleminderit për komentet e bukura për kërkojnë që ma bëni. Allah na pranoft agjërimin e deri në recetën e radhës nga kuzhina e Nirit, ju them miru pofshim.